Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает. Mesnata 26-27 prillit të vitit 1986 mund të konsiderohet si një ndër netët më katastrofike në historinë e shekullit të 20. Është shpërthimi i centralit bërthamor të Çernobilit, një aksident që fillimisht u mbajti fsheht, por më pas u bë publik në mbar botën. Ka pasur diskutime të shumta dhe ende sot vijot të diskutohet për pasojat reale që pati mbi shëndetin e njeriut në pjesën që preku. Dhe sigurisht ka pasur diskutime se cilat kanë qenë vendet që janë prekur realisht. Dhe Shqipëria është padyshim një nga vendet që shprekur nga reja radioaktive. Emisioni Dosja do të sjellë për herë të parë materiale ekskluzive, dokumente sekrete dhe intervista të personave të angazhuar në proces në atë kohë lidhur me impaktin që ka pasur shpërthimi i Çernobilit në Shqipëri. Do të analizojnë qytetet që u prekën nga reja radioaktive, por gjithashtu dhe masat që u morën aso kohë për të parandaluar apo për të frenuar pasojat që mund të kishte ky shpërthim. Ndiqni materialin e përgatitur. Ashtu si shumë vendet e tjera, Shqipëria mosoi me vonesë lajmin për katastrofën që kishte ndodhur në Çernobil natën e 25-26 prillit 1986. Aparaturat e matjeve rutinore të vendeve evropiane kishin arritur të kapnin një radioaktivitet të shtuar, duke ngritur alarmin për atë që kishte ndodhur, një alarm që arriti përmes medias në Tiranë, shumë herë se sa reja radioaktive. Disa eksperimente bërthamore globale që ishin kryer në mesin e viteve 70 kishin bërë që Shqipëria të ngrinte aso kohë një rrjet të tërë monitorimi periodik të nivelit të radioaktivitetit. Rrjeti i monitorimit periodik të radioaktivitetit që ekzistonte që prej vitit 1977 përfshinte 11 pika kontrollit të ngritura nga Instituti i Fizikës Bërthamore në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes, përmes të cilave bëhej marrja e përditshme e mostrave të ujit nga lumenjt, sidomos të atyre që komunikonin me territorit të shteteve të huaja si dhe të ujit të detit. Njëkohësisht bëjmë mbledhja depozitimeve atmosferike në 2 pika në Tiranë dhe Korçë. Mostrat ujore dhe ato të depozitimeve atmosferike silleshin çdo 2 javë në Institutin e Fizikës Bërthamore ku përcaktoi niveli dhe përmbajtja radioaktivitetit me një sistem matos të ngjeshëm. Ky lloj kontrolli për kushte normale cilësoi mjaftueshëm dhe ngjashëm me atë që bënin vendet e tjera. Veç matjeve që bënte Instituti i Fizikës Bërthamore, një sistem i tërpajisjes dozimetrike më pak të ngjeshme ishin të shpërndarë në të tërë vendin e ato përdoreshin nga ushtria. Në këto laborator bëhen kërkime të mëtejshme për gjetjen e mënyrave e mjeteve të më të përshtatshme në fushën e indikimit, zbulimit, përpunimit special dhe mbrojtjes kundër kimike të efektivit nga lëndet elmuse luftarake dhe lëndet radioaktive. Krahas sistemit të monitorimit, Shqipëria kishte miratuar në vitin 1985, vetëm një vit para aksidentit teknologjik të Çernobilit, edhe një plan emergjence në rast sulmi bërthamor. E ky plan emergjence do të vijë në zbatim në fillimin e majit të vitit 1986 si rrjedhoi ndryshimi të papritur. Lajmi e kishte marrë dhe në një rrugë tjetër, radioaktiviteti kishte filluar të shfaqej në ato shtete rreth në Austri, Çeki, Poloni dhe këto vende. Lajmi doli në media, doli që ka ndodhur kjo etj. Një komunikim me agjensinë dhe ande me Agjensinë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike dhe ata na informuan. Shërbimi suedez dhe i Norvegjisë dhanë alarmin
sepse Bashkimi Sovjetik asaj kohe as që kishte ndërmend që ta bënte publike, çdo gjë ishte ruajtur në një sekret hermetik. Nuk donte që bota ta merrte vesh këtë incident të rënd bërthamor, por kjo ishte pamundur pas shërbimet e monitorimit të radioaktivitetit në ajër të vendeve si Suedia dhe Norvegjia dhanë alarmin. Dhe ky pastaj u bë një diçka që nuk mund të mbaheshe më e fshehur dhe Bashkimi Sovjetik u detyruar të njoftonte fillimisht Agjencinë e Energjisë Atomike në Vjenë dhe të shpallte një aksident të rënd bërthamor në centralin atomik Çernobilit. Për fat keq, erat ndryshuan drejtim. Pra fillimisht datën 27, 28 dhe 29 prill erat lëvizën kryesisht drejt perëndimit dhe veriut, veri perëndim, dhe më pas ndryshimi i drejtimit të erave bëri që lereja radioaktive të lëvizte në Europën juglindore. Instituti që përpara me të marrë vesh për aksidentin kishte filluar të merrte disa masa, pavarësisht që s'kishte dojnë përvojë, s'kishte asnjë eksperiencë të tillë, kishte filluar të merrte kampione ajri, të cilat me anë të një pompe, ajri, thithej, vendose në filtra, këto filtra mateshin pothuajse çdo ditë. Që nga data e aksidentit, instituti filloi këtë lloj monitorimi dhe në 1 maj u konstatua filtri shfaqje radioaktivitet. Lajmi se mbi Shqipëri ndodhi reja radioaktive e Çernobilit shkaktoi jo pak ankth në popullat, por edhe tek udhëheqja e kohës. Konform planit të emergjencës, u ngrit menjëherë Komisioni i Mbrojtjes së Mjedisit. Instituti në atë kohë kishte 3 rrjete monitorimi. Sigurisht jo të ngritura për aksidentet kësaj natyre, të ngritura për qëllime tjera. Kishte rrjetin e emergjencave, i cili konsistonte në monitorimin e ajrit. Ashtu siç thash, duke marrë ajër, kampione ajri dhe par radioaktivitetin e të. Ky rrjet më vonë, mbas këtij aksidenti, u zhvillua akoma më tutje dhe u ndërtuan 5 stacione, një në Kukës, në Shkodër, në Tiranë, në Korçë, në Vlorë, Gjirokastër, të cilët masnin radioaktivitetin në ajër dhe të dhënat i transmetonin në kohë reale në qendër. Kishte rrjetin e matjeve ambientale. Ishin 11 pika të vendosura pranë reparteve ushtarake, kryesisht buz lumit, ku mere kampion dhe njerë në 2 javë, ato kampione vinin në Institutin Fizikës Bërthamore dhe analizoheshin. Edhe ky ishte një tregues shumë i mirë, sepse në mënyrë të vazhdueshme matej radioaktiviteti. Pse në ujra? Sepse gjithçka në fundit, pastaj precipitonte, shkonte në on lumej, on det. Dhe rrjeti i tretë ishte rrjeti i matjeve të dozimetrisë së punojësve që ishin të angazhuar në veprimtarinë fushën e fizikës bërthamore. Këto 3 rrjete u aktivizuan të treja menjëherë. Patrullat e zbulimit kimik ecin përpara dhe ndeshin në zonën e infektuar me lëndë radioaktive. Unë kam qenë në atë kohë punonjës kërkimor shkencor në Institutin e Kërkimeve Veterinare në një sektor i quajtur sektori i radiobiologjisë, i biologjisë rrezatimeve. Pra në atë kohë ne kemi pasur strukturat posaçme që merreshin me studimet e ndotjes radioaktive, rrezatimit ionizues në rastin e një lufte bërthamore. Lufta bërthamore nuk ndodhi ndonjëherë, po ndodhi, si thua, shpërthimi bërthamor i centralit të Çernobilit, që ishte një mini luftë bërthamore, themi, por që logjika dhe metodologjia e trajtimit është e njëjtë. Prandaj ne ishim në front line të kësaj historie. Kemi bashkëpunuar jashtëzakonisht ngushtë me Institutin Fizikës Bërthamore dhe kam një vlerësim dhe konsiderat jashtëzakonshme për të gjithë ata fizikantë
dhe specialistë të përkushtuar, të cilët merreshin natyrisht edhe me matjet e radioaktivitetit dhe studimet ngjashme, për të bërë analizat në tokë, ujë, ajër dhe ushqim, pasi qartazi reja radioaktive në përfshiu. Këshilli i Ministrave kërkoi menjëherë një raport për situatën e radioaktivitetit në Shqipëri. Ja se si e përshkruan Ministri i Shëndetësisë Alia Lushani, që drejtonte Komisionin e Mbrojtjes së Mjedisit, situatën në një raport që mban datën 3 maj 1986. Lidhur me avarinë e centralit bërthamor sovjetik, kontrolli i filluar menjëherë nga instituti ka treguar se deri në orën 14 të datës 30 prill 1986 nuk u ndje ngritje aktiviteti radioaktiv. Në matjet e datave 1 dhe 2 të këtij muaji, rezultoni niveli radioaktiviteti 2 deri në 3 herë më i lartë se niveli bazë. Kjo është shumë më e ulët se niveli i rrezikshmërisë. Krahas raportit nga kreu i Komisionit të Mbrojtjes së Mjedisit, qeveria e kohës kërkon informacione edhe nga Instituti i Fizikës Bërthamore. Po me datën 3 maj 1986, instituti drejtuar aso kohë nga fizikanti Skënder Koja informon Këshillin e Ministrave lidhur me lëndët radioaktive që ndodheshin në qiellin e Shqipërisë, duke evidentuar natyrën dhe rrezikshmërinë e tyre. Instituti në këtë raport kërkonte që të tregojë maturim me reagimin, pasi situata nuk konsideroi alarmante sa e mendonte Komiteti i Mbrojtjes së Mjedisit, dhe madje jepte edhe shembuj duke thënë se kjo nuk ishte hera e parë që Shqipëria përballej me një problematik të tillë. Kërkesa e institutit ishte që popullata të mos alarmohej. Këto rritje duhen konsideruar shumë të vogla, po të kemi parasysh se normat ndërkombëtare vlerësojnë si preokupante për popullatën një rritje prej 100 herësh kundrejt nivelit bazë natyror. Madje edhe rritja prej 100 herësh mund të shkaktojë probleme serioze vetëm po të vazhdojë për një kohë të gjatë prej shumë javësh. Po të nisemi nga kjo logjik, duhet qëndruar në mendimin se nivelet e regjistruara sot nga ne nuk përfaqësojnë asnjë rrezik. Problemi që mbetet i panjohur është ai i dinamikës që do të pësojë situata në ditët e ardhme. Për këtë mund të bëhet ky parashikim. Duke u nisur nga fakti se burimi i ndotjes radioaktive është mbyllur, situata e përgjithshme duhet të vijë duke u përmirësuar. Në qoftë se ndonjë kombinim i disfavorshëm faktorësh meteorologjik, drejtimi i erës dhe rreshjeshiu do të çojë në ndonjë rritje të mëtejshme, kjo rritje duhet të jetë e vogël dhe afatshkurtër. Prandaj mendojmë se nuk ka asnjë arsye për t'u shqetësuar. Lidhur me informatat e huaja mbi disa udhëzime për popullatën, të cilat janë dhënë edhe nga ne, ato duhen interpretuar si më poshtë. Ekziston teorikisht një probabilitet që rrezatimi bërthamor të shkaktojë ndryshime gjenetike. Për nivelet e përmendura më sipër, këto mundësira janë tepër të papërfillshme, por normat morale të mjekësisë, siç dihet, kanë për detyrë të mënjanojnë çdo faktor dëmtues që mund të shmanget. Në të vërtet, faktorët e tjerë që provokojnë ndryshime gjenetike si substancat kimike e të tjerë janë shumë më të rëndësishëm se sa ky faktor i ri që u shfaq këto ditë dhe që do të jetë krejt provizor. Parashikimi i kreut të fizikës bërthamore Skënder Koja në këtë raport do të rezultonte i saktë, sepse faktori i ri rezultoi të ishte krejtësisht provizor. Por në shkresën e Kojës kuptohet një shqetësim tjetër, ai që kishte kaluar më herët Shqipëria në vitet 1976-77, kur Kina kishte bërë prova bërthamore. Në Republikën Popullore të Kinës u krye me sukses prova e dytë e armës bërthamore. Provat me sukses të bombave atomike kineze janë një kontribut i rëndësishëm për forcimin e paqes në botë. Ata thyen monopolin bërthamor imperialist revizionist dhe rrisin fuqinë mbrojtëse të Republikës Popullore të Kinës dhe gjithë kampit socialist. Sasia e lëndëve radioaktive që është lëshuar në atmosferë nëpërmjet provave bërthamore që vazhduan deri pak vjet më parë, është qindra herë më e madhe se sa sasia që është lëshuar nga ky aksident. Dhe megjithatë, asnjëherë nuk janë bërë paralajmërime alarmante për popullatën. Vetë instituti jon ka regjistruar një rritje shumë më të madhe të sasisë së radioaktivitetit në vitet 1976-1977 pas provave kineze në atmosferë, me gjithë largësinë e madhe të vendit të eksplozionit.
ka përshkruar kryesisht territoret e Shqipërisë veri dhe jug lindore. Më pak të prekura kanë qenë Shqipëria perëndimore, por veri lindja dhe jug lindja kanë qenë të prekura mjaft. Nisur dhe nga tereni përgjithsisht i thyer malor, reja radioaktive kishte tendencë të përplaseshe me plajet e larta, me terenet e thejpisura të maleve, dhe në atë kohë, për fat keq ne kemi pasur dhe rrjeshje lokale në atë periudhë. Kështu që u zhvillua ai që quhet fenomeni i njollës leopardit. Aty ku kishim rreshje, kishte një ndotje të madhe, dhe themi 1 kilometër më pas ku nuk kishte rreshje, nuk kishim nivele të larta. Dhe niveli më i lartë i regjistruar dhe i raportuar i radioaktivitetit në atë kohë ka qenë në fshatin Rajc të Librazhit. Presupozohet që gjithë zona e Librazhit, e cila për fat keq në datat themi 6-7 maj të 1986 pati rreshje lokale, pati dhe depozitime shumë të larta, kryesisht të jodit radioaktiv, i cili ishte elementi kryesor radioaktiv, produkti zbërthimit bërthamor, që arriti në Shqipëri, po jo vetëm ai, ka pasur në nivele më të ulta edhe elementë të tillë radioaktiv si ceziumi 134, ceziumi 137, stronciumi 89, por në pjesën dominuese, 90% të ndotjes kemi pasur jod radioaktiv. Pozitive ishte fakti që ne patëm një mbrojtje, qoftë për shkak të distancës nga vendi i aksidentit, por në mënyrë të veçantë Alpet, tereni malor, bëri që reja radioaktive të orientohej kryesisht në zonën veri lindore, e preku pothuajse pak ose shumë pak pjesën e Shqipërisë qendrore dhe jug perëndimore dhe jug perëndimore. Radioaktiviteti u shfaq në bim, në ujë, në ajër, në produkte të ndryshme dhe menjëherë u morën masat e mundshme që mund merreshin në atë kohë. Data 5 maj shënon një pikthesë në impaktin që reja radioaktive pati në Shqipëri. Situata bëhet alarmante për faktin se për herë të parë në Librazh, rreshtet e shiut kishin bërë që grimcat radioaktive të zbrisnin poshtë dhe përmes barit të kalonin te baktit, e më pas të qumshtit që ato prodhonin duke përbërë rrezik për popullatën. Ja si përshkruhet situata në informacionin numër 3 të Komisionit Qendror të Mbrojtjes së Mjedisit. Komisioni Qendror i Mbrojtjes së Mjedisit u mblodh në datë 5 maj ora 18 për të shqyrtuar ecurin në dinamikë të ndotjes së mjedisit deri në orën 16 të datës 5 maj dhe arriti në këto përfundime. Matjet e kryera nga Instituti i Fizikës së Bërthamore në orën 16 të datës 5 maj tregojnë një rritje të radioaktivitetit të depozituar në sipërfaqen e tokës. Matjet absolute në monstrat e qumshtit të marruna në tregun e Tiranës dhe në fermën e Selitës treguan vlera prej rreth 400 bekerel, të cilat kundrejt normës maksimale të lejuar, 9000 bekerel, konsiderohet i ulët. Monstra e qumshtit e marrë nga ushtria në Rajc të Librazhdit dhe e matur në Institutin e Fizikës së Bërthamore pas orës 16 të datës 5 maj tregoi një nivel të lartë radioaktiviteti prej 13000 bekerel, që është rreth 45% mbi normën maksimale të lejuar për kushte të jashtëzakonshme. Këto dukuri të papritura me sa duket shpjegohen me shifrat që kanë rënë në zonën e Rajcës gjatë të 2 ditëve të kaluara. Por duke patur parasysh parashikimin e motit, reja radioaktive që ka qëndruar mbi vendin ton këtë ditë pritet të largohet dhe situata e përgjithshme e atmosferës duhet të vijë duke u përmirësuar. Megjithatë, për rastin e jodit në qumësht, për shkak se efekti i tij lidhet jo me gjendjen e atmosferës, por me atë të shkallës së kontaminimit të barit, mundet që niveli të vazhdojë rritjen përkohësisht. Duke patur parasysh këtë situatë, komisioni arriti në këto përfundime: të shtrihet marrja e monstrave të qumshtit dhe barit në rrethet Librazh, Pogradec, Korç, Shkodër, Kukës, Dibër, Bajramculli, Gjirokastër dhe në Tiranë. Rezultatet e analizave do t'i jepen në datën 6 maj pas orës 18. 2. Propozojmë që qumshti i prodhuar në ekonomitë e fshatit të Rajc të Librazhdit të mos përdoret për konsum nga popullata, por të përpunohet në djath dhe nën produktet të tij dhe të vihet në ruajtje për të përdorur pas 2 muajsh. Situata po ndiqet në vazhdimsi dhe për përfundimet do t'ju njoftojmë. Padyshim ishte njëherë
ndotja e ajrit. Por ishte një gjë që kaloi relativisht shpejt, sepse për fat, nga data 4-5, pati rreshje të dëndura, të cilat në një mënyrë në një tjetër aerozolet i ulën në tokë dhe ato ndoqën pastaj një rrugë tjetër, jo nëpërmjet frymarrjes për njerëzit. Ndërkohë, në produktet ushqimore, atëherë u dhanë udhëzime të qarta nga komisioni se si duhet trajtoheshin, si duhet laçin, si duhet pastroheshin, çfarë të pihet, çfarë mos pihet. Për sa i përket qumshit, sa ishte më sensitiv, të dhënat e asaj kohe tregojnë që rreth 90% e qumshit vinte nga pjesa jugore dhe perëndimore e Shqipërisë, kryesisht. Pastaj të gjithë e dim që ne kryesisht në atë kohë, unë jam i asaj periudhe, ne kemi konsumuar qumësh pluhur, i cili s'kishte të bënde me Çernobilin. Po, megjithatë, ato raste ku në qumësh shfaqeshin nivelet larta, ato ndaloheshin për tu përdorur. Ky ishte një efekt, si të thuash, dhe u përballua, unë do thosha vërtet u përballua me sukses, kur s'kishim përvojë dhe me ato kufizime që kishim në aparaturë. Në radhë parë ne kemi pas një problem shumë të madh për të përcaktuar nivelin maksimal lejuar. Kush do ishte niveli që duhej konsideruar i rrezikshëm apo i parezikshëm. Në ato momente ndodheshim totalisht në errësirë, sepse në manualet e ushqimit asaj kohe, as që ishe menduar ndonjëherë që të përcaktoheshin kufijtë e lejuara për ndotjen radioaktive. Bëhej fjalë për ndotjen bakteriale, për pesticide, insekticide, por për ndotjen radioaktive as që ishe menduar ndonjëherë. Kështu që ne duhet të përcaktonim me dakordsi brenda komitetit se kush do të ishte niveli maksimal i lejuar, mbi të cilin pastaj do vendosnim pragun. Ç'është mbi këtë nivel duhet shkarkuar, duhet asgjësuar, dhe ç'është poshtë këtij niveli mund edhe të përdoret për konsum publik. Kjo ka qenë një debat i madh. Gjetëm një material referues provizor që lëshoi Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila duhet thënë dhe ajo ishte pa përgatitur fare për të mbajtur një qëndrim në këtë drejtim, i cili përcaktonte për jodin 131 dhe jodin 125, nivelin 2000 bekerel, bekerel është njësia e matjes e radioaktivitetit specifik, për litër qumësh. Tani ta thuash këtë në këtë situatë që ndodhemi sot, thuash që niveli maksimal i lejuar është 2000 bekerel, do të përmendë një skandal, sepse për shembull Agjencia Amerikane e Ushqimit dhe Barnave ka përcaktuar si nivel maksimal lejuar nivelin 150 bekerel. Pra, për te këtij niveli duhen marrë masa të menjëhershme. Në atë kohë ne i lejuam veten luksit që të përcaktonim këtë nivel maksimal të lejuar, që në fakt ishte një sugjerim, rekomandim, po jo e norm, po një sugjerim që vinte nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Dhe këtë përcaktuam si një nivel për të vendosur nëse produktet ushqimore dushin konsumuar ose jo. Po dhe me këtë nivel ne kemi ka përcyer disa herë nivelet e matjes së radioaktivitetit, për shembull me sa më kujtohet në rajc të Librazhit ne kemi pasur vlera të radioaktivitetit që kanë shkuar dhe 6000 dhe 7000 bekerel për litër qumësh. Ndërsa në mish pjesa më rrezikuar ka qenë pjesa e muskujve të qafës, të baktive që thereshin, se aty ka qenë përqendruar gjenda tiroide, aty kemi pasur nivele jashtëzakonisht larta të radioaktivitetit. Kur quam mostra në një sektor të Spitalit Qendror të Tiranës, i quajtur Teta 1, që merreshe me bërjen e shindigrafisë së pacientëve në tiroide. Më kujtohet atëherë që shindigrafia ishte alarmante, domethënë bëhej fjalë gati për solucione të holluara radioaktive në brenda mishit. Kështu që u dha një urdhëres që urgjentisht të
hiqeshin dhe të groposeshin, të azgjësoheshin pjesa e qafës tek gjithë bakteritë që sakrifikoshin, therreshin për ushqim. Kjo u zbatuan padyshim në thertorin e Tiranës, kurse nuk jam i sigurt nëse është zbatuar pastaj në bakteritë që therreshin anë mban Shqipërisë. Kjo pastaj mbetet për të parë. Dëshiroj të besoj dhe të shpresoj që nuk janë konsumuar këto pjesë të mishit të muskujve të qafës, sepse nëse janë konsumuar i bie që të kesh pirë një solucion radioaktiv, sepse tillë ka qenë realisht niveli i përqendrimit të jodit radioaktiv në atë periudhë. Situata e problematikës me konsumin e qumshtit të baktive të imta do të zgjaste deri në datën 19 maj 1986, kohë kur do të shënoheshin nivelet e ulta të jodit në qumësht duke bërë të panevojshëm ndalimin e konsumit të tij në Shqipëri. Në këtë kohë nuk do të mungonin as përplasjet me specialistëve për nivelin e matjeve, ku do të pranojë gabimi me nivelin e rrezatimit në produkte, por që zyrtarisht në fund u dol në konkluzionin se edhe pse matjet ishin bërë gabim për qumshtin, sërish dhe me matjet e reja vendimi për të ndaluar konsumin e tij do të ishte i pashmangshëm. Në fillimet e veta, vështirësia kryesore ishin ato vështirësitë e para, paniku që i krijua, të gjitha këto ndikonin në mungesa e shumë, por kryesisht mungesa më e madhe ishte mungesa e standardeve. Nuk kishte standarde me cilët ti të verifikoje matjet e tua, të bëje krahasime. Do improvizoje. Për qumshin ishte një çik më lehtë sepse mund të ndërtoje standarde me ujë. Po ishin bimët, ishte mishi, ishin produkte tjera që ishte shumë e vështirë që ti të ndërtoje standarde mbi që të bëje krahasimin, si thua. Matricat ishin shumë të ndryshme. Kjo ndoshta në ndonjë rast pruri dhe ndonjë devijim të vlerës matur nga vlera e saktë, po këto devijime me kalimin e kohës pastaj u eliminuan dhe matjet u konsoliduan. Fakti është që në përfundim të gjithë kësaj, një gjë që zgjati rreth një muaj me intensitet lartë, Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike i ofroi institutit kampione standard dhe matjet konvergjuan, si thuat, matjet e bëra me rezultatet e krahasuara me këto konvergjuan. Po ashtu ka botime të autorëve shqiptarë dhe tuaj që tregojnë një konvergjencë midis rezultateve të arritura nga punojësit e institutit dhe të vende fëqinj si Greqia e tjera. Por ndërsa në këtë periudhë emergjenca kishte kaluar dhe reja radioaktive nuk përvënte më rrezik për të dëmtuar përmes rrugës ajrore, por vetëm përmes grimcave që ishin depozituar në tokë pas rreshjeve të shiut. Vendi gjendet përballë një sfide të re, asaj të tregtisë. Shumë vende lindore nuk po arrinin të eksportonin madhra në vendet e paprekura me argumentin se ato ishin të kontaminuara. Pjesë e ndalimeve u bë dhe Shqipëria, e për këtë qëllim organet e tregtisë kërkonin që të pajiseshin me dëshmi nga Instituti i Fizikës Bërthamore që produktet që po eksportoheshin nuk kishin lëndë radioaktive. Emergjenca dhe ankthi në Shqipëri do zgjaste deri në fund të muajit maj, por sfida e re do të ishte ajo radioaktiviteti që kishte zbritur në tokë. Një prej problemeve që pranohet në një raport përmbledhjes të 22 shtatorit 1986, ku jepet përmbledhja e çurisë së radioaktivitetit në periudhën qershor-shtator 1986, është ajo e bimëve mjekësore që rezultonin të vetme që shfaqnin problem. Gjatë stinës së verës në Institutin e Fizikës Bërthamore është kontrolluar përmbajtja e ceziumit në produktet ushqimore, në reçele, komposto, salcë dhe perime të ndryshme, i cili ka rezultuar deri në 200 bekerel për kilogram, norma për vendet e Evropës është 600 bekerel për kilogram. Nga data 20 korrik 1986 është kontrolluar përqendrimi i ceziumit në bimët mjekësore të mbledhura për eksport. Rezultatet e matjeve që janë bërë nga maj deri në gusht kanë treguar përqendrime të ceziumit mbi 600 bekerel për kilogram në rreth 35% të mostrave të sjella. Me radioaktivitet më të lartë janë bimët mjekësore të ardhura nga rrethe si Librazhdi, Shkodra dhe Korça, ndërsa Durrësi, Lezhë, Saranda, Tirana kanë përqendrime të ulta. Për bimët mjekësore janë bërë deri tani rreth 400 analiza laboratorike dhe është përpunuar një metodik për matjet e rrezatimit në pikat e grumbullimit, magazinat e agroeksportit të Durrësit. Bimët mjekësore që kanë rezultuar me radioaktivitet të lartë janë bllokuar dhe mbahen në ruajtje
derisa niveli i tij të ulët në kufi të lejuar. Ndërkohë, Instituti i Fizikës së Bërthamore vazhdon kontrollet periodike dhe her pas here do t'ju njoftojmë për gjendjen. Një nga llojet e eksporteve me vlerë për Shqipërinë asaj kohe ishte eksporti i bimëve medicinale, që ne territori jon ka me shumicë. Konkurenca jonë atë kohë bëheshe kryesisht me vendet e Jugosllavisë, me Jugosllavinë, të cilët ata kishin bimë medicinale dhe eksportonin. Rrethanat e prunë që ajo territori Jugosllav u kontaminua më shumë se sa territori shqiptar dhe pothuajse produktet e tyre u bllokuan. Tek ne, siç e thash, zona verilindore, pra Kukës, Peshkopi, Librasht, ishte ajo që ishte më e kontaminuar. Dhe eksportet tona, 2-3 anijet e para që u nisën drejt Gjermanisë, u kthyen, nuk arritën ta shkarkojnë mallin atje, sepse kishin nivel më të lartë se sa ishte ai lejuar, niveli lejuar i rrezatimit. Dhe aty ju dha instituti detyra e dytë. Ishte që të maste radioaktivitetin e bimëve medicinale që do eksportohesh. Kjo s'ishte e lehtë. S'ishte e lehtë e para mungon dhe përvoja, ishte grumbulluar përvojë nga qumshti ca produkte, po ishte gjë tjetër. Ishte me përgjegjësi, sepse ishin mirat tonë që u thonin bëni rrugën, edhe do ishte vërtet fatkeqësi që të ktheheshin mbrapsht. E dyta, e treta nuk kishim etalone. U përdor dhe përvoja e grumbulluar në përdorimin e teknikës Monte Carlo. Pra, u bë një kalkulim që bëri të mundur krahasimin e kampioneve të bimëve medicinale me një kampion uji ose diçka, kush ishte dallimi që mund vinte për shkak të përbërjes ndryshme. Dhe filluan matjet, por ishin të kufizuara në numër, sepse ishte një aparat i vetëm, kishte një kod gjatë matjeje, kështu që mund të bëje disa matje në ditë. Ndërkohë që vapori kishte mirat tonë, ishte një volum shumë i madh pune për të përballuar, ishte e vështirë. Këtu lindi ideja e krijimit të një grupi të dytë, të cilët duke marrë një sasi materiali të matur sakt mirë me këtë mënyrën e parë, me kampionet veçantë, arritën që të bëjnë matje në volume të mëdha. Ndërtuan disa thas me bimë medicinale, të cilave u njeh radioaktiviteti tashmë, u përdorën si etalone për të matur pastaj në mënyrë rifugjo. Mateshe kamioni, mateshe në vapor, e gjithë sasia. Dhe e lehtësoi shumë punën, e shpejtoi shumë punën. Problemi me gjitha të për ne mbetej sa të sakta ishin matjet, se kishim pësuar një farë tronditje në thonjza nga periudha e pashme që patën disa diferenca. Në përfundim, mas rreth një muaj, erdhën rezultatet e para, të gjithë vaporët u shkarkuan, diferenca midis matjeve tona dhe atyre që ishin bërë nga autoritetet gjermane diferencionin me 6%, e mbaj mend shifrën sakt, 6% është pothuajse një vlerë shumë e ulët për matjet të kësaj natyre. Nga kjo anë, mund të themi që aksidenti u kthye me përfitim ekonomik, sepse me sa mbaj mend ishte një shifër disa miliona dollar që u përfitua për shkak se konkurrentët, si të thuash, humbën terren për shkak të ndotjes lartë që kishin, kurse ne përfituam nga kjo, përfituam dhe nga matjet e sakta që bëm. Krahas monitorimeve të vazhdueshme të nivelit të radioaktivitetit në vend, Shqipëria nuk u ndal në marrjen e masave parandaluese dhe menaxhuese për rrezatimin që kishte pasur, por i zhvilloi dhe modest studimet. Edmond Panariti tregon se ka udhëhequr një studim eksperimental që nisi në fundin e vitit 1987 dhe përfundoi në vitin 1988. Instituti i Sigurisë Ushqimore u ngarkua nga qeveria e asaj kohe, e cila e mori seriozisht se psoi mbi kurrizën e saj që ne të ndërmerrim një studim eksperimental për të parë se cili është fati i shpërndarjes së lëndave radioaktive në qumësht dhe në mish në rastin e një ndotje të mundshme bërthamore.
Kjo do të bësh në mënyrë eksperimentale, mu ngarkua mua. Unë isha në krye të një grupi punë, ekspertësh, dhe ne morëm leje për të importuar lëndë radioaktive. Kemi importuar lëndë radioaktive, procesi ka qenë Instituti Fizikës Bërthamore, nga centrali atomik bërthamor i Budapestit. Ishe një reaktor eksperimental, ne porositëm jod radioaktiv dhe cesium. Po punuam kryesisht me jod. Punosh me jod është shumë rrezikshme. Praktikisht ne kemi pasur një sektor i cili ka pasur të gjithë masat, domethënë ka pasur kapat aspiratore, dhomat e izoluara, ne ishim të veshur si kozmonaut, ki parasysh, për të penguar që të mund të ndoteshim atë të ekspozoheshim nga rrezatimi, po kështu kafshët duheshin izoluar në... Unë kërkova, punoja edhe në lop, po nuk më lejuan, sepse lopët janë kafshë mëdha, po më dhanë leje për të punuar në dele dhe në dhi. Kështu që ne kemi kryer eksperimente të ndotjes të simuluar, pra duke dhënë kapsula jodi nëpërmjet gojës, sikur ato ishin të ndotura nga një aksident bërthamor, dhe pastaj merrin në mënyrë periodike mostra qumshi, se dhi dhe delet ishin laktacion, merrin mostra urine dhe më në sekuenca të caktuar merrin mostra gjaku dhe si përfundim dhe i sakrifikuam delet për të marrë nivelet e jodit radioaktiv në gjydhën tiroide dhe në indet e ndryshme. Kjo na krijoi pastaj një ide të qartë se kush ishte mekanizmi i transmetimit, sa kohë qëndronte lënda radioaktive në misht në qumësh, në mënyrë që ne të kishim një ide të qartë se kush do ishin masat që ne duhet merrnim, kush do ishin kufizimet që ne do bënim në rast të një ekspozimi të mundshëm të blektorisë tonë apo nga një ndotje bërthamore. Natyrisht pati studime të shumta në gjithë anët e botës, por ne morëm me shpejtësi këtë histori, sepse qeveria asaj kohe ishte futur në alarm dhe ju e dini që ka qenë ajo fobia asaj kohe ndaj një sulmi nga imperialistët, nga revizionistët, ata donin të ishin përgatitur. Kjo që një sinjal që ndodhi tashmë me centralin bërthamor, po mund të ndodhë me një sulm bërthamor. Dhe ju e dini se sa të ishin përgatitur ne me bunkere, me... Ndryshimi i sistemit politik dhe rënja e regjimit komunist do të shoqërohej me arresën e shpejtë të asaj që kishte shkaktuar në Shqipëri katastrofa më e madhe teknologjike në histori. Në këtë kontekst, Shqipëria nuk ka monitoruar të dhëna se cilat kanë qenë pasojat reale që shkaktoi shpërthimi i Çernobilit në Shqipëri. Praktikisht, ai nxorin pa domosdoshmërinë e institucioneve të kësaj natyre. Dhe në mënyrë të veçantë fuqizimin e rrjeteve të monitorimit. Këto rrjete erdhën duke u përmirësuar deri në vitin 96-97 paktën, ose ndoshta edhe një çik më vonë, funksiononin. Aktualisht nuk e di nëse funksionojnë apo jo. Por për mendimin tim duhet jenë edhe duan kujdesin e tyre. Tani është vështirë, kanë kaluar kaq vite dhe ne nuk kemi dhe dhëna epidemiologjike për të parë, nuk kemi dhe studime kohort, që kemi ndjekur atë grup populate cila ka qenë ekspozuar, se çka ndodhur me të në vite, sa ka qenë incidenca e keqformimeve, e patologjive, e kancereve, veçanërisht ai tiroides, në krahasim me pjesë të tjera të popullsisë së vendit që kanë qenë më pak të ekspozuara. Ne nuk kemi statistika të tilla, të cilët do të na tregonin pastaj realisht se cili ka qenë efekti i kësaj ndotje në popullat. Për sa kohë që nuk i kemi, çdo hamendje do të ishte thjesht një spekullim. Por ndotja ka qenë se ka qenë e matur.